Shumë i hidhur. Jam i morë vesh të shumë i hidhur. Si e mësua, ku ndodhë që të shua ta? Unë mësua në punë. Kër isha në punë të punu, kër eva mësë dite, vetëm ke lajme të njohë. Lajme në hidhur, e kam morë nga anë televizorit. Para familjes. E kena mësua këtë top news. E kam morë këto për para sa unë. Jeni interesuar tek policia në momentin kur keni mësuar ngjarjen, çfarë ju kanë thënë deklaratën e tyre të parë? Kur shku ke policia, nuk më pranojnë fare. A kupton? Nuk më pranojnë fare. Iksi din vetë punët. Nuk më kanë thënë një version mbi ngjarjen? Çfarë ju thanë konkretisht? Pse e ka ndruar jetë djali juaj? Këto kanë qenë për tekste që thosë kur ka vënë veten. Policia që ju tha, policia? Policia, jo, nuk më përgjigjen fare. Ora, thosh, të shëf min. Ti s'ke marrë kontakt me asnjë drejtues policie? As min. As min. Ti për çfarë dyshon? Nuk, unë se bja jo kështu dhunë bi në policinë. Sa herë ishe shoqëruar në komisariat djali juaj, gjatë viteve të fundit? Një herë. Një herë, kështu, që herë parë. Për momentin trupin e keni në shtëpi? Po. Ju bë autopsia? Po. Çfarë doli? Keni ju dieni çfarë doli nga autopsia? Nuk e di këtë punë, nuk e kena hapur rivolin. Sketën e vdekjes e keni marr? Po. Ah, jo, jo. Nuk e keni marr atë. Jo. Keni lejuar ju ti bëhet autopsia apo jo? E kam bën dorës. Kërkuan dakordsinë tuaj për autopsinë? Jo. Jo, jo. Agim, djali juaj ishte i martuar beqar? Beqar. Ku ka jetuar kohët e fundit? Me çfarë është marr? Këtu në Kavaj, shkote ke gati nga ekipë, punate ka 3 muaj, ka 3 muaj, se ashtu ishe viza. Punate 3 muaj në vitë e Shqipëri prapë. Policia Kavaj thot që ka qenë shumë problematik gjatë viteve të fundit, sa e vërtet është kjo? Nuk është e vërtet. Herë në fundit për të parë policia o problem për atë, jo i për policin. Me qa kuptimi? Me kuptimi fjallë që nuk ka shtet, nuk ka polici. Pse? Për menim, nuk ka, s'ka. Dhe sa ato nuk me fuqin e polici mu, me të ku, me pap, minë time. E në morgën e Durrësit, atëherë që të se më kësaj policisë? Ato ndoshta janë procedura, po ju çfarë dyshime shkini? Dyshime se një mu me kanë vra. Si ishte gjendja ekonomike e djalit tuaj? Vetëm unë punoj, boj në dy punë se punoj me lurështarë për lurë, ta nene, ka si speme, ku ta di më una, me dilë gjendja ekonomike. Zëtë e kemë për çfarë shoqëruan djalin tuaj dje? Asë vetë nuk e di, akuzojnë, për që akuzojnë nuk e di. A pati kontrolën shtëpinë tuaj? Po. Erë dikush kontrolën? Po. Dhe? Çfarë motivi u tha? Asnjë gjë. Këndëllun, ikën, dyja bim për djalin tho. Keni tentuar të takoni në komisariat gjatë kësaj kohe që nga momenti i arrestimit deri në momentin ku keni mësuar lajmin e ndarjes nga jeta? Se kum pa me sy. Ja të takoj, po se kum pa me sy. Nuk të lejuan? Nuk më lejnë. A ju keni ndonjë mik që ju ka thënë se mund të jetë keq trajtuar që erë marrën në Burgu nga policia Burgut ndaj miki juaj? Jo. Zotë Agim, kur ndodhë në gjarje këtu në Kavaj, e shëqëronin djalin tuaj? Ikën me ato policët e... Jo, në tërsi, kur ndodhë në gjarje në Kavaj, në gjarje kriminale, vjedhje, në gjarje të kësaj natyre, e shëqëronin, e merin pyetje djalin tuaj, e mërzisë të policia... E mi e s'ku mboj gjo, sa të zdi gjo. E merte në pyetje, the, me merte... E detyronin të firmofte. Jo, në polici, që me sa kuptoj una, ato i kanë bullë unë, që të firmofte disa... Imi përqedurë që dyshojnë të to. A ka qena njëri dënuar djali joj? Do më thënë ju mendoni që ka firmos me dhunë kur është të rësuar? Sem që po. A gjem edhe një pyetje, ku e ngrini dyshimin pasi është deklaruar edhe në media është përhapur gjerësisht që familja pretendon që djali tyre është keq trajtuar dhe nuk është vetë varë, ku e bazoni këtë deklaratë dhe këto të dhëna që kanë dalë lejta një? Nuk ka ashtë shenjë këtë. Nuk ka ashtë trupi, mësa gjinë pa një gjithë toke. Se po tjeti vetë brara i mund këtë që janë këfyti për shemë. Nuk është në zirë. Ju nuk është në zirë. Ju nuk është në dorë policisë? Po. Sem që po. Po. Është të shka djetër? Tuaja, për pjesën e që thanë që e ka mbyt me është mbyt me litar me lidhën e kapuçit. Kapuçi. Me lidhën e kapuçit xhupit, ky është informacioni i mjekësisë ligjore në Durrës. Nuk më mendoj. Ka qenë arrestuar herë tjetër djali juaj?
parë shumë vitës për futbollin. Kanë ushtruar dhunë më parë mbi të? Ja, më përpara, jo se ne që futbollin, ku ishe kavaja Super League, bom lape si e jenë unë, e majtën 6-7 ditë e kitën prapë. Kjo është dënimi. Ja gjithë moshë se ka, kjo është 31 vjeqë. Që u bo për afmet. Vetëm dy herë është që farë policia. Po, e në kësë sportin e kjo. Faleminderit.